Raste të cilat kanë qenë pjesë e një procesi këshillimi, ndoshta ne përgatitemi vetë si këshillues që procesi mund të na ecë më mirë se sa rastet e tjera, ose shohim që klienti jon mund të ketë një insight më të mirë se sa persona të tjerë dhe ne vetë ngrem në mendjen tonë idenë që ndoshta ky proces do të ecë mirë, me hapa më të shpejtë se sa një klient i cili bën rezistenca apo refuzon ndoshta që të sjell qoftë historinë e tij qoftë në momentin kur ne vendosim që të punojmë konkretisht me teknika të refuzoj të bëhet pjesë e këtyre teknikave, sepse ju e dini që i gjithë procesi këshillimit është një proces i dimshëm, një proces i cili kërkon kohë, ka kosto të lartë, por në fakt për klientët është i dimshëm sepse ata duhet të njohin sferat e errëta të vetes së tyre dhe njohja e vetes është e dimshme. Të njohësh, të identifikosh problematikën brenda vetes tënde dhe pastaj të ngresh një insight tjetër dhe një perceptim tjetër mbi gjithë historinë, sigurisht që është e mundimshme dhe është e dimshme. Imagjinoni raste të cilat vajzat mund të kenë qenë pjesë e një mund të kenë qenë pjesë e një incesti në familje dhe ne tarim deri në pikën sa ato ta bëjmë prezente historinë e tyre. Sigurisht që është e dimshme sepse do të rikujtojnë gjithë ngjarjen. Ndoshta do transferojnë ndjenja urrejtje, presupozohet nëse ka qenë babai personi i cili ka bër incestin në familje dhe sigurisht ato për ato do të jetë dimshme, është personi në fakt më i dashur për ta dhe do duhet që ta urrejnë sepse në fakt ka rënuar gjithë sferën emocionale të këtij personi. Do doja të dija elementet e parë. Pra, erdhi klienti, u bë pjesë e procesit të këshillimit. U vendos për balush, si do reagoni, cilë do t'jenë ndoshta frazët e parë në cilat ju do ja përcjellë në klientët tuaj. Ose do i prezentoni procesin. Marja. Do jeni qartë për pika që do drejtojnë në kontrat, presupozohet që do kemi në kontratët. Kostoja, ndoshta, sigurisht që do bëhet e ditur dhe do jetë një element i diskutuar në proces, sepse është një punë dhe për aq kohë sa është e tillë, po. Ka shpërbimin, pjesën e konfidencialitetit, dhe të jemi shumë... Vjen në rrezik jeta e individit. Kur vjen në rrezik jeta. Gjithsesi, duhet të kemi parasysh në këtë pikë, ne nuk do ja bëjmë prezente që në momentin e parë, frazën në momentet që ju do të cënoni jetën e dikujt tjetër, unë do raportoj për këtë pjesë në instanca më të larta të cilat janë përgjegjëse. Jo, pse? Të krijoj besim në fillim do thotë që gjithçka që mbetet do jetë. Gjithçka që thuhet do të ngelet aty. Por nuk bëjmë prezente këtë frazë sepse presupozohet që ne mund të na vijë një klient i cili mund të ketë vrarë ose mund të jetë duke dhunuar gruan e ti ose fëmijat. Nëse ne i bëjmë prezente këtu dhe fraze, presupozohet që gjatë gjithë procesit, aja në asë një moment nuk do na i thot këtë të fshetë të jetës e ti. Pra do ngele diçka e pa eksploruar. Kështu që ne do i bëjmë prezente vetëm pjesën, historia jote do jetë, do ngele vetëm mi disë këtyre mureve këtu, por jo pjesën që në momentet kur ju të cënoni jetën e dikujt, unë do raportoj një instanca më të larta. Sepse klienti do kuptoj që do raportoj diku tjetër, do të ishe presupozohet nga policia ose nga instanca të tjera cilat janë përgjegjëse për këto raste dhe do refuzoj që ta bëj prezent këtë informacion. Tjetër, çfarë i prezantojmë klientit tonë? Sepse ai nuk e di në fakt. I prezantojmë kohëzgjatjen e procesit? Po. Cila mund të jetë 50 minuta, por gjithsesi nuk është diçka strikte, sepse ka raste në cilët klientët mund të jenë jashtëzakonisht shumë të mbushur dhe duan që ta shkarkojnë gjithë emocionalitetin dhe problematikën që ato kanë dhe ne tolerojmë ndoshta në 10 minuta, 15 minuta në varësi të rastit. Por gjithmonë duhet kemi parasysh që kjo mos të bëhet diçka e shpeshtë. Në rastet kur klienti gjithmonë tenton që ta shtyë procesin e këshillimit dhe ne kuptojmë që arsyet nuk janë reale, atëherë çfarë ngrem në mendjen tonë, çfarë pyetje ngrem në mendjen tonë, që klienti jon ndoshta është varur nga ne, që klienti jon ndoshta e ka keq kuptuar procesin.
janë ato elementet e transferencës dhe të kundër transferencës. Ju e dini që transferenca është projektimi i ndjenjave dhe mendimeve të cilat individët do shta i kanë ndjerë si pas psikanalizës në stadin falik, pra gjatë kompleksit e Edipit ose të Elektrës, gjatë momentit të identifikimit. Dhe gjatë këti procesi, pra gjatë transferencës, mund të projektojnë edhe ndjenja dashurie. Përgjithsisht klientët, sidomos klientët femra, ndaj terapistëve ose këshilluesve meshkuj, tentojnë drejt flirteve për t'i fituar ata në një aspekt tjetër, dhe anasjelltas për klientët meshkuj kundrejt një këshilluese femër. Dhe në rastet kur klienti dhe këshilluesi janë i të njëjtës gjinish, shpeshherë transferohen ndjenja të forta, kundërshtimi, në varësi të ndjenjave të cilat individi i ka pasur të tjerë gjatë stadit fallik. Tjetër element të cilën ne e diskutojmë gjatë procesit të këshillimit. Për të shkuar pastaj tek momenti fundit drejt të mbushjes së këshillimeve, drejt përshtatjes së teknikave. A diskutojmë vlerat? Vlerat i diskutojmë gjithë procesit dhe si punojmë me to. Presupozohet, mund të na vijë një mashku që nëna e tij e ka sjellë në procesin e këshillimit sepse ai është homoseksual. Çfarë kuptojmë? Ata e ka sjellë ëma që të jetë pjesë e një procesi këshillimi. Çfarë kuptojmë ne? Angrem në mendjen tonë idenë që në fakt homoseksualiteti është një problem i nënës të tij dhe jo i vetë djalit. Në rast se do ishte problem i djalit, do të ishte ai që do të vinte në procesin e këshillimit, por në këtë rast e ka sjell nëna. Pra kemi përputhje mos përputhje më falni të vlerave, që sigurisht janë të veçanta për secilin individ. Schopenhauer thotë që në një mjedis presupozohet ku nuk ka shumë zhvillim dhe civilizim, vlerë do të ishte të ruajturit e mos kryerja e marrëdhënieve seksuale për para se individët të martohen, për para se femra të martohen. Ndërkohë që për vëndet të cilat, pra kjo do të ishte një femre ndeshme dhe këto do të ishin vlera për një vënd. Ndërkohë që për një vënd tjetër, në të cilën në fakt nuk diskutohet më kjo pik, ne nuk do nisëshim nga këto vlera për klientin tonë. Më kuptoni? Tjetër element që ne diskutojmë gjatë procesit të këshillimit. Empatia bazë dhe empatia avancuar. Çfarë është empatia bazë? A është vendosja e vetes në vendin e tjetrit, pra ne të bëhemi kaq empatik sa të kuptojmë dhe të ndjejmë njësoj si klienti jonë? Dhe ndryshimi midis empatisë së avancuar do të ishte në empatinë e avancuar këshilluesi ose terapisti kupton atë të cilën klienti nuk arrin ta zbuloj tek vetja e tij dhe është këshilluesi ai që e shtyn drejt të kuptuarit e kësaj problematike presupozohet ose të kësaj pike në cilën ai vetë nuk e ka kuptuar.